Mbledhja e Këshillit Bashkiak të Shkodrës nisi me një minutë heshtje në solidaritet për ngjarjen e rënd të ndodhur disa ditë më parë me 4 viktima. Propozimin për një minutë heshtje e bëri këshilltarja e Partisë Demokratike Gloria Shllaku. Mendoj që ata kanë tanë si qytetar në radhë parë, mandej si Këshill Bashkiak. Respekt. Faleminderit këshilltarët, më një minutë heshtje. Për ngushtimet familjare për rastin që ka në, edhe do kishte kënë jo me përpëzu Gloria, kolegia, por me përpëzu ju pjesën edhe kryetari bashkis me kënë prezent. Kjo është mendimi jemi personal. Ngjarja rënd u kthye në një çështje në mbledhjen e Këshillit Bashkiak gjatë diskutimeve të lira. Një ngjarje rënd ka ndodhur para pak ditësh. Nuk e pam qytetarin e parë të Shkodrës as në prononcim, as në rrjetet sociale, të shprehë ngushëllime për familjarët, apo qoftë të dënoj edhe ngjarjen që për gjaku Shkodrën me 4 viktima, ishte një ngjarje që nuk e shohim në Shkodër, në fakt, sepse na jena qyteti kulturës dhe jo qyteti vrasjeve, dhe në asnjë moment nuk u prononcua, nuk shkruvi një fjalë, një resht, me i bërë kërkesë policisë që zbarë ngjarjen dhe autort t'i qoj para drejtësisë. Në fakt edhe këtë ka detyrim, si qytetari i parë i Shkodrës, si kryebashkiak i Shkodrës. Në vend kësaj, pra atë një ngushëllimi, një kërkesë llogarie dhe një dënimi të ngjarjes, nxorri një foto familjare të hëngër buk, drek. Që si ishte as pak normale, megjithatë, ai e din sepse si edhe si delegum politik do ta marrin përgjigjen. Ndërkohë në këtë mbledhje të Këshillit Bashkiak u miratuan të gjitha pikat e rendit të ditës përveç parkimeve publike me pagesë, të cilat u hoqën nga rendi i ditës si një vendim i parakohshëm. Një tjetër pikë që u hoq është edhe kriteret për vendosjen e veprave të hartit me qëllim për të përmirësuar si projekt vendim. Në këtë mbledhje u miratua fondi 6% ndihmës sociale për shtatorin dhe tetorin, disa shtesa në buxhet për paga e honorare, një projekt për shëndetin mendor, linja e transportit publik Preka-Lota-Ndërlysaj dhe disa pika të tjera.